I ftuar në emisionin Kapital të Aleksandr Furxhiut përballë një paneli gazetarësh, ministri i Transportit Edmond Agjinasu konfirmoi se përveç autostradës së Kombit edhe disa rrugë të tjera të rëndësishme do të jepen me koncesion. Edhe për rrugën e Arbrit është parashikuar vendosja një pagese, po kështu mendojmë se ka edhe rrugë të tjera shumë vizibil për të vendosur tolli ose pagesa, siç është rruga Tiranë-Durrës, duke qenë se kemi edhe një rrugë alternative e cila mund të shërbente atyre që nuk duan të kalojnë në kursit me pagesë, potencialisht edhe rruga Tiranë-Elbasan mund të ishte një rrugë ku mund të vendosej tolli ose pagesa. Një nga projektet e përfolura prej kohësh, ai i ndërtimit të një aeroporti në jug të vendit, duket se do të marrë rrugë vitin e ardhshëm. Ministria e Transporteve do të nisë studimin e fizibilitetit. Pa diskutim që vitin e ardhshëm do të realizojmë një studim fizibiliteti për aeroportin e jugut, ndërkohë që jemi duke diskutuar një proces negociatash me partnerët e aeroportit të Rinasit, me qëllim që ta shikojmë, ta realizojmë edhe hapësirën ligjore për një gjë të tillë. Duke folur për rëndësinë e samitit të Beogradit dhe marrëveshjet e firmosura aty, ministri i Transportit tha se po shihen mundësitë që kapitali kinez të investojë në Shqipëri edhe në projekte të tjera infrastrukturore. Ndërkohë, ndërtimi i rrugës së Arbrit nga kinezët tashmë mund të konsiderohet çështje e përfunduar.